Dhe le të filloj festa, të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë Ik Real Estate. Jo thjesht një fest e cila do të jetë për një mbrëmje, por le të jetë një fest për një sezon, le të jetë një fest për gjithmonë, duke e kthyer jetën tuaj në biznes festash. Sot vjen për ju një mundësi e artë për ta bërë të mundur këtë që ne po themi. Një mundësi me plotësisht 3400 metra katror shtrirje, e cila ngrihet në 900 metra truall dhe 2400 metra sipërfaqe ndërtimi, të cilat do të vinë për ju për të ngritur atje biznesin tuaj të festave. Mon amour, le të jetë kjo sallë dasmash, e cila ka funksionuar dhe funksionon, por dhe le të funksionojë dhe për ju gjithashtu, të dashur miq, të cilët do të doni ta bëni tuajën atë. Me një sipërfaqe prej mbi 500 metra katror, sipërfaqe argëtimi, sipërfaqja e pistës, e pozicionit nga ku do të mund të ngrini atje festën tuaj, partin tuaj, sebepin tuaj, dasmën, gëzimin apo pagëzimin tuaj. Le të jetë kjo një sallë e cila do të shërbejë për të ngritur atë që ju shumë keni kërkuar. Një makineri financiare për të bërë më potente financat tuaja, për t'i shndërruar ato në financa me themele të ekurta, të dashur miq. Kjo sallë prej 500 metrash ka gjithashtu bashkëshoqëruese të saj dhe kuzhinë. Gjithçka e mirë organizuar në pozicionin e saj, atje ku duhet, gati për përdorim, gati për shfrytëzim nga ju që do të doni ta bëni atë tuaj. Ambiente të tjera bashkëshoqëruese të kësaj salle gëzimesh dasmash janë gjithashtu dhe tualetet e saj të brendshme. Por ajo që e bën edhe më të veçantë, edhe më efikase këtë pasuri prej 3400 metra katror, është se jo vetëm pjesa e festave, hapësira të saj të shfrytëzuara dhe për njësi të tjera biznesi, të cilat do të funksionojnë në jetën e përditshme dhe më tepër në jetën e ditës, ndryshe nga ajo e festave të natës. Tek ndodhemi në pjesën e brendshme të këtij reparti, një repart mobilerie, të dashur miq, repart i ngritur, gati për punë, gati për të zhvilluar atje biznesin e dytë, fuqinë e dytë të ndërtimit të ekonomisë tuaj. Është kjo shtesa që ju keni kërkuar. Kjo pasuri e paluajtshme, të dashur miq, do të vijë në shitje dhe çmimi i saj do të bëhet i ditur vetëm pranë studios tonë, EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj. Për çdo informacion shtesë na telefononi në këta numrat këtu ose gjithashtu drejtohuni pranë studios tonë. Dhe mos harroni se pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne, EK Real Estate, emri që duhet t'i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt, ju mirëpresim.